Pas reagimit të fuqishëm të Tajes së Shpat Kasapit, veprimtari të çështjesh kombëtare Patil Mahmuti, i cili kritikoi institucionet për mungesën e nderimit zyrtar ndaj artistit, sot në Tetov ka ardhur një zhvillim i ri. Menjëherë pas përfundimit të ceremonisë së varimit të këngëtarit të njohur, në komunën e Tetovës është mbajtur një seancë e jashtëzakonshme, ashtu siç ka njoftuar kryesuesi i Këshillit Jusuf Akdyli. Në këtë seancë, Këshilli i Komunës ka marrë vendim që e hëna 1 dhjetor të shpallet ditë të zije komunale në nder të Shpat Kasapit. Vendimi u arsyetua me kontributin e tij të rëndësishëm në zhvillimin e kulturës dhe muzikës në Tetov, në Maqedoninë e Veriut dhe në skenën artistike shqiptare. Kryesuesi Akdyli ka shprehur ngushëllimet në emër të Këshillit Komunës Tetovës për familjen Kasapi, komunitetin artistik dhe të gjithë qytetarët, duke theksuar se humbja e Shpat Kasapit është një goditje e rëndë për artin dhe kulturën shqiptare. Ky vendim vjen si veprim institucional pas kërkesave të shumta publike dhe pas thirrjes së hapur të Patil Mahmutit, i cili kritikoi se nuk u respektua dhimbja e shqiptarëve dhe nuk duhet të lihej pa një shenjë zyrtare nderimi.